Quen Tavlan Postina, jam i datin e 62 dhe kam vazhduar gjithë ciklet këtu në Tiranë. Kam marrë Universitetin e Arteve, sot Universiteti e Arteve, dikur Instituti i Lartë i Arteve në 85. Kam marrë për pikturë murale ose monumentale si quhesh në atë kohë, por direkt pas shkollës në vitin 86 kam filluar në Teatrin në Operës së Baletit si skenograf kostumograf. Është një profesion si të gjithë. Në qoftë do ndigjoni të gjithë që do t'i pyesni për profesionin e vet, do thonë është një profesion shumë i bukur. Megjithmonë është një profesion shumë i bukur. Si të gjithë profesionet që mund të ketë artet e bukura ose artet në përgjithësi, edhe të gjithë profesionet që dashurohen në përgjithësi. Është një profesion që kur e dashuron është vetë jeta. Të mbush gjatë gjithë kohës është shumë i plot përsa i përket gamës, përsa i përket armisë, përsa i përket aktivitetit, përsa i përket bashkëpunimit, përsa i përket shoqërizimit, pavarësisë, bashkëpunimit, e gjitha këto i ka të përfshira brenda. Kështu që mendoj që duhet ishte një zgjedhje fantastike për një që i përkushtohet. Është profesion i cili të bashkon, të lend, mendon, të lehtë përpunohesh, të jep mundësi studime shumë të mëdha, të jep eksperjenca, njohje eksperjencash të tjera, njohje të sferave të tjera të artit, të arkitekturës kryesisht, dhe bashkëpunime me to, të jep mundësi komunikimi me të gjithë anturazhin e gjinive që lidhen me teatrin, me muzikën, me baletin, me të gjithë to, me regjin kryesisht, me filmin njëkohësisht, me të gjithë. Skenografia është një art sintetik. Është një art i cili lidhet me realitetin, po edhe nuk e pasqyron, po e pasqyron në mënyrë shumë koncize, në mënyrë shumë specifike, shpeshherë subjektive, shpeshherë me qëndrime, me piksynime shumë të veçanta që mund të kenë frymëzime që rrjedhin nga elementë të cilat ekzistojnë ose janë real, po që i transformohen dhe kur dalin aty i japin impaktet të tjera. Kjo është një nga gjërat më të veçanta. Njëkohësisht, skenografia është impakti i parë përsa i përket një vepre teatrale ose operistike ose baleti. Impakti i parë që merë spektatori, kështu që në momentin që ti hapet ti do të përfaqësosh gjithë dramacitetin ose gjithë vazhdimësinë që do të ketë, përcakton që sekondën e parë, përcakton ambientin ose tekstin pak a shumë, e në mënyrë koncize atë qëfar do të thuhet më vonë, ose do të luhet aty, do të interpretohet. Kjo është gjë më e bukur, për arsye sepse impakti është, ky impakti i parë i spektatorit me skenën është gjëja më signifikative që mund të kesh në një momentin që ti merë vesh se sa ja ke ardhit ose qëfar nivelli e ke qu ose qëfar impulsi i ke dhënë audiencës në momentin e parë që e prezentu. Puna regjizorit vazhdon ose prezentohet edhe vazhdon gjatë gjithë kohës, kurse puna e skenografit është më koncize, kuptimin që është prezente gjatë gjithë kohës, po impulsin e merë që në sekundën e parë, ose që mendrimin e akteve e merë gjithmonë në sekundën e parë. Dhe ky impuls, në qovë se ka kryu një koezion me spektatorin, është gjithmonë gjëja që vërehet me njëherë, që nga mënyra se si ato spektatorët, për shumë, e përthisin këtë emocion, ose e shfaqin këtë emocion. Skenografët janë, dhe më thënë që shohin çdo, ose neve, me kalimin e kohës, fillojmë e profesionalizohemi, çdo gjë e shikojmë si kur po e ndërtojmë, edhe si kur po e prishim, si kur po e ridimensionojmë. Është një gjë që është smundje profesionale, në thonjë, sa do t'i thoja, për shumë që ti, gjatë gjithë kohës, je me një impakt kritik ndaj gjithë
ambientit, gjithë territorit ose gjithë kërkon gjithmonë anën perfeksioni ose anën e veçantë, të marrësh edhe nga këto gjëra që kemi ne, të cilat nuk bëjnë ndonjë veçanti, për shembull kulmore, ti mundohesh të djesh ato anën më pozitive të atyre dhe ta evidentosh atë ose ta propunosh atë. Këtë rol e kanë skenografët, të cilët profesioni i tyre për të thënë të drejtën është shumë afër interdizajnit ose dizajnit të eksterierit njëkohësisht. Gjë që e bën të pandashëm këtë limitin, se kupton dot se kush është fundi ose fillimi i kësaj ose kush është bashkëpunimi ndërmjet njëra tjetrës, për arsye sepse burimet janë të njëjta, mënyrat se si përshfaqen janë të njëjta, problematikat janë pothuajse të njëjta. Biles, unë do të thoja, për shumë në shumë raste, duke qenë se skenografia lidhet shumë edhe me arti figurative, edhe me anën kompozicionale, të cilët ne mësojmë si mjeshtri, të më thonë e marim si mjeshtri skolastike, si më thonë akademike, besoj që duhet jetë shumë më befasuse përqasja ose shfaqja e një punët e një skenografi në një ambient publik, sësa e një kalkulimi thjesht për shumë të dizajnit ose të interdizajnit, si procedurë e zakonshme. Mesazhi kryesor është që të dashurojnë veten, të dashurojnë veten edhe pastaj të dashurojnë çdo gjë të tjerë që lidhet me pasionin e tyre. Nëse një nga pasionet kryesore mund të jetë skenografia, ai do të jetë një gjë shumë fantastike. Është një profesion i cili nuk fillon dhe nuk mbaron asnjëherë. Është gjatë gjithë kohës në ndryshim edhe në një ndryshim pozitiv, gjithmonë me një spirale ngritëse, për arsye sepse njerëzit gjithmonë mbushen me elemente të cilët e rrethojnë, me elemente të cilët i kontaktojnë edhe këto të japin mundësi që ti të ndryshosh edhe të transformohesh, të konsolidohesh, të japësh një stil shumë përcaktuar, gjë që do të japi një kënaqësi pa pamje. Pa, sidomos sot herë që mjetet e komunikimit janë shumë masive dhe shumë të thjeshta, ti mund të kesh kontakte me gjithë planetin, me gjithë botën. Edhe ke shumë të thjesht, mjafton që të kesh vullnet edhe të kesh dëshirë, edhe të kesh përkushtim për sa i përket kësaj.